Nier, eu penso que estou a ser de escudo de eu acho que mesmo ah, pô, eu ok. acho mesmo que se aqui é melhor do Von Braun edhe të të drejta nuk është që kemi pushuar edhe aq, por ja, që jemi të live. Inshallah vitin tjetër kur të lidhemi direkt kena me folë për Kosovën, po sot do të flasim për Shqipërinë edhe për besën që do të garoj sot në Eurovision. Fillimisht urime për këtë punën edhe që bëni për Eurovision për Kosovën, edhe sigurisht kjo është krejt falë jush që sot edhe ju jeni atje edhe e reprezentoni faktikisht atë flamur që i keni edhe në Majica tash për Pajavsha. Qëfar me ndoni se si do tjetë Kosovo is coming, te për e mirë? Ne? Albert edhe Erdin, qa me ndoni për besën sot, si me ndoni që do të shkoj? Në të sondazhe që mbanë, sondazhe zyrtare që jënë, realisht nuk pritet me kalu në finale Shqipëria, po personalisht, mos thëmë si ekspert atë qështjes, po si ndjekës të paraf kështu të Eurovizionit ndër vite, mendojmë që Shqipëria ka shansa më shumë se sa spoku 2-3 shtetet tjera që janë ngarë, po që parashit ato me kalu në finale. Marët pakre për mobilizimit të shqiptarëve që janë për shtetet e Evropës, sonë të janë spoku 3 shtetet ku ka shumë shqiptarës, Zvicra, është Greqia, është pasta Italia. Një mobilizim i vogël, po besoj që lehtësisht kishme me kalu, se në fund fundit performansa është shumë e denjë, konga është e bukur, po mbetet që jetë sonde. Po, e ka vendosë edhe një video në rrjetet sociale, Besa ku ka thënë se e ka ndrua edhe komplet veshin dhe dalën prej veshjeve që i ka pasë në dy provat e para. A keni arrit ju me pa paka shumë ndo një video në Twitter apo dikën të veshjes së saj ose që shdo këtë performansa e saj? Po, në fakt, Besa i kanë ndryshuar, në tri prova i kanë ndryshuar veshet, dërsa tashmë e ka bërë atë më përfundimtarën. Videon të cilën kemi publikuar edhe nejtë e faqa jo në shihet veshja e Besës, e cila është këtë ndryshë nga ato që ishë në dy provat e para. Por, në Eurovizion gjithë se vlerësohet më shumë kënga se sa gjithë stendë tjetër. Kështu që, si që tha Erdini, pritëshmerit e mija personale janë shumë të ullëta këtë vjetë për Shqipërinë, por gjithësësi me ndaj që me një mobilizim të diasporës, presë që edhe Shqipëria të kalojnë në finale, por pritëshmërit personalit e mija të nuk me ndaj që Shqipëria të kalojnë finale fatkecësisht, edhe përse ndosha do ishe mirë për neve me qenë se edhe jemi këtu që të shiojnë këtë entuziasmin edhe të finales të Shqipërisë, përveç sot që do të shiojnë pra gjithësën finale. Në gjysmë finalin e parë, kanë qenë edhe dy shtetet të cilat janë kualifikuar në finale, që ka qenë Slovenia dhe Serbia, të cilat po ashtu nuk kanë qenë ndoshta favorite ose të listuara nga koeficientet ose odds maker që i radhisin shtetet. Në të njëjtën pozitë ndodhet edhe Shqipëria. Por, në këtë gjysmë finale, Shqipëria këndon e dyta. A mendoni që do ta penalizoj pozicioni i saj si e dyta në radhë? Pikërisht pozitë, vendi i dytë si garus në gjysmë finale e kodat nomen si pozitë e vdekjes që uhet për arsye që historikisht nuk janë kualifiku garuset në pozitën e dytë në asi, po edhe nëse shumë edhe në gjusë më finalin në panë, e garusja dytë ishte Serbia që kaloj, që që po besoj që... Ndoshta nuk ka të bëj kjo dëtë slat si vjetë. Unë besoj që radhitja duan shumë rëllë të madhë, më shumë duan rëllë kënga, paraqitja, shumë shka tjetër sësa i të jeshi pari, i dyti, i treti, apo i katërti në Eurovizion. Përshkak se votimi hapet gjithmonë pasi të përfundojnë këngët dhe a i zxatë njëjtë përse cëllën këngë. Kështu që e panë që Serbia ishte e dyta si që është sot Shqipëria, por ajo kalojnë finale, kështu që kjo nuk besoj që na penalizën diçka. Edhe pse fansat e thonë që është një farë loj numri jo me fatë. Po. Ndërko se me folë për Eurovizion, une nuk nalë, kam shumë qef me folë. Se më pas juve direkt, bile juftoj me këshyrë ta një ditën e re, se e këmë thirë një para shikuset fatit, mi a këshyrë fatin besës, a do të kualifikohet ose jo. I kam edhe dy gjana për me diskutu. Keni qenë ju që i keni postu një lajmë të gazetës spanjole, ku ka thënë që
ky është Eurovizioni fundit pa Kosovën. Po, në fakt, mendoni që vitin tjetër do të jemi ne me vërtet në Eurovizion? Në fakt ka qenë intervista ime për të cilën unë kam folur për periodikën e Spanjës. Edhe ka qenë paka shumë citate im që kam thënë se ky do të jetë viti fundit pa Kosovën e Eurovizion, gjithmonë duke shpresuar që këtë vit ne do të jemi në EBU dhe pastaj vitin tjetër në Eurovizion. E gjitha kjo lidhet me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, që shpresojmë që do të ndodhë, sepse është një prej parakushteve që ne duhet ta plotësojmë para se të marrim pjesë në Eurovizion. Pra nëse planohemi në Këshillin e Evropës, sigurisht që vitin tjetër ne do të jemi në Eurovizion, për shkak se është statusi i EBU-s e thotë që vendet që duan të marrin pjesë në Eurovizion duhet të vinë si antarët nga Këshilli i Evropës. Dhe për këtë kam thënë që duke parë pra procesin që po vazhdon me Këshillin e Evropës dhe duke shpresuar që do të jemi aty, e kam thënë që ky do të jetë viti i fundit pa Kosovën në Eurovizion. Po. Edhe urojmë, e që thojmë fjala jote, ndash Zotit. Albert edhe Edhen, po më vynë ka një, kush me ndoni që ka me fitu Eurovizionin? Për kë boni të fëjë? Kroacia. Kroacia. Po. Definitivisht, Erden, edhe ti? Po, njëse, tham një zë, edhe vajbi mbrom, që më rritë me po rrugës prej aeroportit dhe tek akomodimi që i kemi, vajbi i komplet qytetit pa ka shumë e thëtë njëjten. Po si dihet, si gjithmonë, po gjithë se se po beson që Kroacia. Po. Do ishe mirë për Kosovën, pra që fiton të Kroacia, për shkak se është një shtet miqësor dhe është një shtet që i kemi fqenë, po gjithë se edhe këtë nga e meriton plotësisht që t'jetë fituse. Po, me dërtet një performancë fantastike ishte e Kroacis, edhe unja me Kroacin këtë vit. A, kështu që krejt me autobusa ta një vitin tjetër, për me shku me pa Kosovën, shpresojmë që